qelë, edhe ju ofert lëvizje, numrat ma shpesh, me nërru telefonin, me nërru ma shpesh, në regulli. Po, e kam telefonin e Donald Trumpit, o jaran. Osman, famderit. U kry, dakardina. Djem, shpërdo në lojve një zerë, rejna. E za o, që ropat me vik za... O, gënz lëshi, tre bandit. Hajde t'ja baj 2-0 dhe në regullë një objallon. Kismet Allah shkina me shku në finale, se i kam mëllë një 2-3 shukë të simlon dhe qas njerë. O, shës, 2-0 e kjithë dhe pi. Më bët ka të zaj që i kam 2-3 shukë, se kur nuk mëllon dhe që. Pra të, Samet, tasizi, famderit. Tre famderit. Hajde, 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 shpërndoje, shpërndoje, Krisja Shanis. Ku që zi? Ajtë mos të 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 kisi njërë. Në, kësë me, kësë me zë mosë. Ajtë se e vjetru, o shok, e vjetru. Këtë, e diti? E, e vjetru ti në TikTok? Në maj fërët e më TikTok. Ditë për në ditë sot e maj fërët e TikTok. Gazë vështëria, bashkë për të rapuje. Ndanë, bashkim, falë njerës. E gjyshe njëse dy, falë njerës, piti vëra njerës. Albaninja. Mërështë të rëhërë. Po mu e dhe jërë, shanë të të veçka. Pit. Ma kona drejker ma shumë. Dhe i herë edhe u kry puna. Biu! Dhe ku shpanderit. Ej, fatra, kësmet Allah, kësmet Allah, kena me shku në finale. Djem, shpërdojnë lojve, kitë bani lojve, kitë bashkë, kësmet që kena me fatu në finale. Abonin, edhe ku t'i TikTok unë t'marë shofer, mëstanin. Hajde mëstanin, mire puna, mësë më marak. O s'ki leje ty. Pësh, ja t'i shë, ditë sa. Meris, s'kam leje une, leje për shtetit. Hajde, hajde, shpërdoj, shpërdoj, fol diçka, fol, fol, Krisja, Krisja, mos hesht. E pse, pse po hesht, a me që ta bona një të zero? Ju pa shabon për një. Eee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 e
Sot. Ti ti baj dy në të tretën se luj, s'po du me u gojnë ato. Se ti baj, se ti baj 3 s'kisha alun ma ta. Se ti baj 2 s'kisha alun. A pe 2 njën t'ja pe t'hup. Qa është doa? Pa me muj t'a morë që t'luj, jesë më njën. O, se më shumë me hongër dhe i banonët muj 100%. Në bëta, në më dishka. A t'ka dhe dishka. E veç, qa që respekt kanë njerë që në të une, për tyje, e nuk të mujnë, se luj me TikTok sa të fuar të në që a dika sa kasa e kukilojna. Po, na jena, na jem shumë, kem në rati, jem njarëm, kem kam respekt dhe për të dhe për të. Jam. Nina, edhe na bëna shumë TikTok, bëna shumë TikTok, fatan, fita e lojnë. Kaq. Gaz, banderit. Iu, ku shpëngjit e të? Hajde, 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 Krisja, Krisja, për 10 dit, pa të analizi për 10 dit, me amësyn TikTok për 20 dit i ban 10.000 euro. O, me alo si ma të du, se që ta është i kur ta kalëzë historinë të emë, unë e këtu. E, i di shumë dhe sen e kia, mo problemi që, o problemi që dhe të mja ulon matë. Aktivizu se... O, fatën,
Do të me alon matë, me kalzu pak sene, që me prit të tërsa në betë. Ti pe din ma shkur që se i kumbo 1.200 km, avëni. Dhe e kush, vështre, Dhe të shumë. dhjë tjertë. E di që ki bo e 1.200 km, e di fërë mirë. E di parë pra unë bële ke ecë, e di atë pjesën. Bële u ma herë dy thashë që du heqë pa ty kur kesh. Hajde, hajde, së përdojë, së përdojë, muje, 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 muje. Ja, u kryllojë, na mujtë. E di Po e që ti si knuzit? E ke qu vetë. E di që e Jo ke pa qu vetë. shababën, jo. Jo pa shallon, jo. Po njerëz kanë respekt, po atën. Edhe njerëz kanë respekt, edhe tashti na duhen të dyve. Po tashti, a po kupton, ti ke audiencë të mollë, kam audiencë të mollë, ti ke supportuesin, kam supportues. Edhe tashti, e di që ka problemi. Ata që janë TikTok që buajnë luja, luja gjithë ditën kur pa naul. Ata që buajnë kur pa naul gjithë ditën luja, ata lutën kur me dol të pilloj vetëm me dy njerëzit kanë na. Tore, a dhe qysh, mirë që lojtëm, edhe i përshëndes krejt kadru si të edhe të krasë. Bash, janë minë shvi. Edhe i du shumë dhe respekt, apëni. Edhe, për jo premtoj që në ditët në vijim, kina me i me full, kësene ma sëri, edhe në kësene të vërtej, ta 100%. Për jo premtoj. Pa tam, kina mja njës pe 11 dhe në gjë ka dal dal, pe e bet 99 të saknej, dhe e rin këtu momente që jam të full. Edhe tani, vazhdojmë. Bismet Allah. Ku jina. Pa tam, hezë. Respekte. Hezë të ozamrë, hajtë. Respekte, hajtë. Me të mirë. Ej valla.